Tema javës, si gjithmonë, ju sjell para jush një ekskluzivitet, se me kë jemi marrë e çka në Zoom ka zbulu do kuptojmë së bashku tani. Na ka shoqëruar për më shumë se 100 ditë. Bëhet fjalë për Big Brother VIP Kosova, për të cilën kemi pasur vazhdimisht tema javore në bazë të dinamikës për gjatë rrugtimit as pak të lehtë të banorëve. Por nëse flasim për post Big Brother, çka ndodhi aty dhe cilat e vërteta u pranuan. Në Zoom sonte do t'ju tregoj disa detaje që janë vënë re direkt pas mbarimit të sezonit së 4 të këtij formati. E që lirisht mund të themi se na ka mbush me lajme çdo ditë lume. Kush ja po hajrin e kush o dëmtua, do e kupton tani. E nisim me treshën fantastike Klode, Eliona dhe Lundrem. Derisa ky i fundit u shpall fitues si hiç më pak se 124.000 euro e po i kalon ditët më të mira. Eliona, e cila u rendit e dyta, duket se po e shfrytëzon më së miri famën dhe vëmendjen që e mori në Big Brother. Ajo ka nisur me njëherë bashkëpunimet me brende të ndryshme ku i reklamon në rrjetet sociale. Të kalojmë tani te Klodi, i cili gjendet aktualisht në Kosovë, e mori pjesë në post Big Brother. Madje nuk u kursye duke pranuar për herë të parë që ai ka pëlqim për binakaj. Në Zoom nga burimet e sigurta ka mësuar se dyshja Eli Klodi janë takuar, kanë shkëmbyer numrat e telefonit. Duket se çdo gjë mes tyre po fillon, por jo më si miq, ama si partner. Gjithsesi, urime pëllumba, ju shkoft mbar si baklava në tepsi. Tani është koha për Hygertën, e cila u mirëprit në Shqipëri, e madje na ka befazuar me qëndrimin e saj të gjatë, duke u renditur e pesta. Por gjithsesi e preku finalen e mori 10.000 euro, e bashkë me to edhe zemrat e shikuesve. Ani pse përjetoi keq si i treti në garë, Ludulli shumë shpejt e kuptoi realitetin. Ama ajo që nuk dihet për të, është se u largua nga Kosova ende apo jo. Në anën tjetër, Benitës i ra mësysh dikush duke hakuar Instagramin e saj. Por kjo nuk vënoi shumë dhe pas disa ditësh e riktheu përsëri. Lunë si Benita, hyri e paragjikuar e doli me suksese të shumta, si për shembull me Bugatti. Bugatti në ndrojmë, Ferrari në ndrojmë, lokacioni sa qojmë, adios ta bojmë. Kushtrimi, Sasa, Fjolla e Mentori, që dan kontribut normalisht dikush më pak e dikush më shumë, po i kalojnë ditët më të mira, duke qenë në qendër të vëmendjes. Ata janë bërë edhe miq të mirë. E këtu duhet përmendur Labinotin, Ibron dhe Nailin. E po të paktën ky reality show mbaroi, po jo dhe miqësia shumë konkurrentëve, që treguan veten në dimensione nga më të ndryshme në të gjitha ngjyrat e tyre. Hey, ju du pa fund, faleminderit me shpirt e me zemër për krejt dashnin që ma keni jap prej ditës parë. Të ndalemi edhe një herë tek fituesi Lundrem, ku pati reagime të publikut, ku pothuajse të gjitha ishin pozitive. Madje ka zëra se thonë që Mekaj është fitues i të gjithë Big Brotherave që janë organizuar në vend. Që thjesht po du mi thonë që jam ka ju shot, po jam procese si për tu i shiu edhe në dësener.
I want to say Ndiqni këto postime të fundit të tij, duke bërë kështu që ai të jetë akoma me këmbë në tokë. being there since day one. Urime dhe suksese të gjithëve.